çan, apo çan kufjen e çan. Zonë, apo vetë. Ay. Evet. Moyezin abi. Bu sefer biz kurtamadık. Evet. Evet. Da. Hele bak, hele bak, hele bak. Evet Marş Bey. Evet Marş Bey. Marş Bey. Merhaba. It's...
mbrapa shpejta, shpejt, shpejt, shpejt. Shpejt, shpejt. Ec, shpejt edhe herë. Ec edhe herë, shpejt. Hajde. Çka? Vet vetë nuk kalon bes. O bes nuk kalon, nuk kalon. Nuk kalon, ja nuk kalon. Vetëm më vajt me dorë. Po zgjohet edhe ekipi shoh. Po vajt ekipi shoh. Vetëm Pa për më thoni godi ju! Godi! Brapa. Let's go.